Mos ajo ku ka mëse për shikuesit. Zona Ransoni. Citadin që jemi direkt. Mas pavoj po e shoh ni që ai nuk është i fokusuar çka jemi të fol hiç. Në një. Normal, këta njerëz nuk dinë mu fokusuar për çka është tema. Po tash kush janë njerëz më tash? Bën diçka këtë tjetër, po është çështje e tyre. Po, Musa Haroni këta janë kënaqë dhe vatim ja. Musa Haroni, Musa Haroni që ne nxit tani. Ne nuk mund ta vicim sovranizimin e shtetit pa alatet tonë. Fjalia e Hovenier. E ambasadori të Hovenier që me këtë ju rrezikoni cilësinë e bashkëpunimit me aleatin kryesor me Amerikën. Për mua do të është shqetësuese, si qytetari i Kosovës. Ndërkaq ja që për opozitën tonë, se me që folu për opozitën, s'është fare shqetësuese, më fal. A dini pse? I keni hyrë në qafë opozitën. Jo, a dini pse? Nuk është shqetësuese për opozitën, se kemi një opozitë që për ka nacionalizmi janë njëjtë. Si Albini? Domthon, çka të bën Albini kundër serbëve të Kosovës, se serbët serbisë nuk e ka shansën me bën kur gjë. Këta i duat të kosin. A dini pse? Sepse populizmi po bashkjeton shumë mirë me nacionalizmin, është një farë loj fashizmi pa thoi, unë e quin, në teori, që s'ka thoi, ku gjo së në bënë? Fashizm pa thoi. Vesh për na dëmëton neve raportet me aljatet tërë, ku gjo së në bënë? Në marko? Sepse Kosova ka marveshje kontraktuale me përëndimin, që është marveshja ratifikume në 13-ën, e kodifikume në 15-ën, që kanë i qëtë të dyat në marveshje në eurit, po me nëjtë Bruxellit dhe sekuentimin e eurit, për cilën një popull, një komë të tonë, kryeministri i Kosovës e ka binë se është dakordu. Tash po të se boj, ja pëshet që s'pe boj. Po nuk e bon, po pason humbja kohës për shtetin, pasojnë sankcionet, dhe sante ku ka zbrops. Dhe mirë ka bërë që u zbopë, se une nuk thash që ka bërë këtë që u zbopë, s'kre nadhë, se ti po gutesh, po para gjukon. Mirë ka bërë që u zbopë, po ka qenë Kosova pragë sankcioneve të ija, pra ndaj u zbopë, sepse një butë. Ama ende nuk ka shkuar kjo zbopë se dherin fund, se nuk është pezullu në ndirë. Kjo zbopë, se kjo zbopë, se zbopë. Shiko, kjo munu... Apo për shkallëzim, për një mire nga dalë, tërheqe taktike. Me ndërtu një narrativ që mus me morë vesh kërkush, e me morë vesh gjithkush. Vendimi nuk zbatot dhe. Vendimi i BÇK-s, i BÇK-s, qëndërë Kosovës, nuk zbatot dhe. Preja poqës, zbatot dhe. Fundet me kjo gjali e këna, unë në ngova që gjusurë. Rita, shullo. Preja, që të janë për lotë, zbatot dhe. Vendimi, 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 plëtsisht pajtona me Qolakun, është bo për qitë efektin nacionalist edhe populist të zgjedhjeve, të fonsave, të militantve, por nuk lëndohen raportet më alatet të tërë për shkak një grushti vota, o shqiptar, o qytetar, o serb, turq, rom, këtë qakon këtë vend. Fatime, nuk preket shteti, nuk preket nervi i shtetit për shkak një nevojë elektorale. Jo vetë një grupi vota, qoftë edhe një prokolist traktori vota. E kuptuam. Faleminderit. Edhe një herë po na duhet më ripërsërit që kjo nuk ka të bëjë me i cenu interesat ose miqësitë tona me aleatët tonë, sepse nuk është diçka